Në Shqipëri edhe raundi i dytë për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit kaloi pa votim, në mungesë të kandidatëve në garë, pasi takimi i mbrëmshëm mes kryeministit Sali Berisha dhe kryetares socialiste Edi Rama përfundoi pa ndonjë rezultat konkret. Demokratët dhe socialistët u përplasën më pas me njëri tjetrin për datën e raundit të tretë, pa mundur të gjenin një marrëveshje. Përpasojt, caktimi i datës do të bëhet përmes votimit të deputetëve në sallë të enjtë në ardhshme. Socialistët kërkojnë realizimin e një procesi të gjerë, ku atyre të jepet mundësia të ofrojnë konsensus mes më shumë se një emrit paraqitur nga shumica. Kryeministri Berisha nga ana tjetër konfirmoi mbështetjen për kandidaturën e antarit të gjykatës kushtetuese Xhezair Zaganjori, duke ftuar opozitën që të bëjë edhe ajo propozimet e saj. Jemi tani në lidhjet drejt për drejt me korespondentin ton në Tiranë Armand Mero. Armand, a mund na njohësh më gjerësisht me këto zhvillime në Tiranë? Po, Laura, në të vërtetë askush nuk priste që raundi i sotëm i dytë për zgjedhjen e presidentit të sillte në një rezultat konkret apo të kishte garë me semash të caktuar. Kjo bëhet qartë në të vërtetë që mbrëm, pas përfundimit të pa ndonjë rezultat edhe të takimit të zhvilluar mes kryeministrit Sali Berisha dhe kryetarit socialist Edi Rama. Seanca e sotme ishte sërish një formalitet që zgjati më pak se 2 minuta. Sot hapim seancën plenare për raundin e dytë të zgjedhjes së presidentit të Republikës. Komisioni i ligjeve është mbledhur para një ore. Në raundin e dytë nuk ka një kandidat formal për të zhvilluar votimin. Bazuar në Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, votimi quhet i kryer. Debatet do sfosoheshin në konferencën e kryetarëve të grupeve parlamentare ku ashtu si dhe javën e shkuar. Demokratët dhe socialistët nuk arritën të merreshin vesh për datën e raundit të tretë. Kryetari i grupit socialist Gramoz Ruçi ka kërkuar që seanca e radhës të mbahet në afatin maksimal të mundshëm pra të hënën e ardhshme në mënyrë që të lihet sa më shumë kohë për tratativa mes palëve. Demokratët nga natyre përmes kryetarit të grupit Astrid Patozi kanë kërkuar që seanca të mbahet ditën e premte. Në pamundësi të një marrëveshje, do të jetë seanca e sejntës që do të përcaktojë me votën e deputetëve në sallë datën e raundit të tretë. Palët duket të jenë ende të ndarë, takimi i mbrëmshëm mes kryeministit Berisha dhe kryetarit socialist Rama duket se vetëm sa nuk mbylli portat e komunikimit pasi nuk solli ndonjë rezultat konkret. Kryeministri kërkoi që pas lëshimeve që sipas tij ka bërë shumica duke u tërhequr nga një kandidaturë politike, është rradha e opozitës të bëjë hapin e saj. Zoti Rama nga ana e tij mëshoi fakti se opozita nuk kërkon të imponohet, por dëshiron të kontribuojë dhe se qeveria sipas tij duhet t'i japë asaj mundësinë për ta bërë këtë përmes një procesi, që sipas Zotit Rama duhet nis me caktimin e një kornize parimesh brenda së cilës të mund të gjendet konsensusi apo opozita të mund të japë konsensus. Armand, a ka shanse për një marrëveshje para raundit të tretë? Laura, deri më tani nuk kanë një shenjë konkrete përveç shprehjes së vullnetit të mirë të palëve për të arritur një konsensus mes tyre. Duhet kujtojmë se raundi i tretë në të vërtetë është dhe i fundit ku kërkohet një shumicë e kualifikuar votash. Dy raundet e më pasme, i katërt dhe i pesti, mjaftojnë që shumica të ketë votat dhe të garantojë votat e saj në mënyrë që të zgjedhë presidentin. Kryeministri Sali Berisha edhe njëherë sot në grupin parlamentar të partisë së tij konfirmoi mbështetjen për kandidaturën e zotit Zaganjori, ndërkohë që i ftoi opozitën që të ajohet të sillte emra apo kandidaturat të saj. Vetëm dikim komentet e zotit Berisha. Duke i shprehur mbështetjen e plot kandidatit të përzgjedhur, ftoi opozitën të shqyrtoj kandidatin, si kundër e ftoj të paraqes kandidatin e vetë dhe të angazhohemi në një proces konsultimesh civile të përgjegjshme në interes të procesit dhe të vendit.
Në të njëjtë vendime, kryeministrin Berisha ishte edhe kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta, sipas të cilit ngërçi i opozitës lidhur me kandidaturën e zotit Zaganjori ishte më tepër psikologjik dhe lidhej në fakt me procesin dhe rafatin e shkurtër kohor brenda sesilit ky emër u pa që duhet kujtojmë se Shumica ja propozoi opozitës emrin e zotit Zaganjori vetëm një orë përpara se të niste raundi i parë votimit për presidentin. Megjithatë zoti Meta shtoi se kandidatura e zotit Zaganjori nuk ka asnjë motiv apo argument serioz për të cilin ajo mund të kundërshtohet apo nuk apo mund të mos pranohet. Çfarë ndjekim në zotin Meta? Megjithatë, ky është një proces. Procesi është i dyanshëm. Procesi nuk ka qenë perfekt deri tani, por kjo nuk do të thotë se duhet të qëndrojmë tek paragjykime të cilat mund të ktheheshin në pengesë për gjetjen e konsensusit. Dhe në këtë drejtim është e rëndësishme që opozita njëkohësisht të jetë interaktive, që edhe ajo nga në saj të bëjë propozimet e saj, sepse majoranca nuk është refraktare. Opozita nga ana e saj këngullë për organizimin një procesi të hapur, ku të përcaktohet një kornizë parimesh dhe bënda së cilës i shta Zoti Rama, opozita të ketë mundësin të ofroj konsensusin apo zirën e saj mbi më shumë se sa një emër. Ta shumë bitet e paqartë e curia në ditët në vijim. Zoti Rama është për gatshëm për të takua sërish në kryeministrin Sali Berisha në çdo moment si shtaj, por nga pala tjetër nuk kemi asnjë pohim për një takim të tillë. Zoti Berisha vetëm sa ka rikonfirmuar se ai është i gatshëm të vazhdojë përpjekjet për konsensus deri në raundin e tretë, siç e tha shikon edhe kushtetuta. Laura? Armand, faleminderit. Lidhur me procesin e zgjedhjes së presidentit të ri të Shqipërisë, ju mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com.